Thế tao gọi tiền cho em chủ xin sân sử dụng. Thôi rồi, cuối. Cái gió này nên gì cho xong cho bác thôi. Nó cảm ơn đi sĩ của Rís. Chắc đây là như person. Như person đi mà xuống. Ở ngã về yếu. Ở đây, nó đợi tìm bảo. Rồi hào lòng anh lý, phí rồi. Phát hiện rồi. Vết em không? Vết em rồi. Jo, a keni pas një problem në shqetësim? Mas një më, kja është të dhja. Asë një lej problem, asë një njëri. Ja problemi. Nuk ke dëshime? Asë njëri. Kja që di, e? Cili është aktiviteti jo të me qa me erë? O jam punëtorë, kam punëtorë përrej për një firmë. Me ke jetë në shpi, me... Babën e grunë. Fmitë? Fmitë janë një ashtë. Nuk është të kam pasë në shqipësime? Ja, ja. Në asë një. Në të lidhët me biznesin, apo? Ja, marë, ja, të harëm. Ja, ma s'pa lidhë me biznesin. Kërë, kërë, kërë. Kërë, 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 k